U rikthyem sërish në studio, e 8 marsi sot, dita ndërkombëtare e femrave. Jo rastisht sot në studio kam të ftuara 3 të femra. Thash se femrat e sundojnë botën edhe ajo vetëm shumë sa po e vërteton. Me mua sot janë Emel Azemi Murtezani, mjeke am, Mia Morina këngëtare, si dhe Ainur Bafçari, gazetare. Përshëndetje dhe mirë se na erdhët. Përshëndetje, mirë vetëm. Fillimisht si jeni, a jeni mirë? Faleminderit, një urime 8 marsi. Faleminderit. Urime gjithve femrave që po na ndjekin. Atëherë me qenë se sot është dita e 8 marsit, është fest për gjitha gratë shqiptare. Ainurin e kemi kolege, punon në televizionin ton, dhe Ainuri sot e ka ditëlindjen, ka lind në një ditë shumë të rëndësishme. Urime. E ne lusim regjin që në ekran të na shfaq fotografinë e përgatitur për Ainurin nga gjithë kolegët. Faleminderit shumë. Presim nga regjia nëse është gati fotografia. Këtë se prita. Urime ditëlindjen, Ainur. Faleminderit shumë. Të urojmë jetë të gjatë të na qëndrosh gjithmonë në mesin tonë. Faleminderit shumë. Atëherë pa humbur kohë, Faleminderit shumë. të fillojmë me Emelin. Emel, sigurisht që deri këtu ku ke arritur në profesionin tënd, ta zotërosh në mënyrë më të mirë të mundur, ke pas sakrifica, do të thotë je ballafaquar me gjëra të ndryshme. Mund të na flasësh pak mbi fillimet e tua, dallimet atëherë sot? Normal që, më thonë, të arish në atë ku e ke pas synim, është kërkon punë. Mirë po nëse ke dëshirë, atër është mjaft e lehtë. Do më thonë, unë prej, më thonë, ma herët më ka pëlqyt, më thonë, t'jam mjeke dhe së pari u regjistrova në shkollën e mesmet mjekësisë, ku aty kreva, do më thonë, për infermieri, mandej vazhdova fakultetin e shkencave mjekësore. Normal që është një lëmi pak që kërkon më shumë për kushtim, angazhim maksimal, mirë po nëse ke dëshirë, ja arrin, me shumë mund dhe sakrificë normal. Po, natyrisht dëshira e madhe bashkë me vullnetin e madh, mendoj që gjithëherë të arrin atë kulminacionin. Normal. Mia në njohim edhe si këngëtare X Factori, do të thotë që ka qenë pjesë aty. Mia më herët në vendin ton kryesisht ka qenë pak tabu një femër të jetë pjesë e skenës, do të thotë pavarësisht talente që e ka pas. Ndërka që na trego pak ti për fillimet e tua tani më karrierën tënde. Janë disa tabu tema që unë mendoj që çdo herë do të ekzistojnë edhe është luftë në vetë, është revolucion vete që të largohen, të hiqen. S'ka qenë e lehtë. Mendoj që sot e këtë ditë në Maqedoni këngëtare femra janë pak, s'po them për veten, po përgjithësi këngëtare femra shqiptare në Maqedoni që përfaqësojnë një farë lloj vlere, për të janë pak, edhe urej që të shtohen sepse talente ekzistojnë, mirë po për shkak të tabu temave edhe për shkak arsyeve tjera ndoshta edhe ngurojnë. Por definitivisht duhet t'i besosh instiktit tanë dhe unë mendoj që nuk ka asgjë keq aty. Shfaqësh çfarë do talenti që të ketë një femër te ne, qoftë prirje për mjekësi, qoftë për art, për këndim, çfarë do lloj talenti, nuk do të ngurojmë që ta shprehim, qoftë këtu apo jashtë kufive të Maqedonisë. E lehtë nuk është, dhe nëse thot dikush që është e lehtë gënjen. Po më mendoj që nuk ka profesion të lehtë. Kam provu shumë sfera të profesionit, përgjithsisht me artin të lidhura. Asnjëra nuk është e lehtë. Kam provu duke u mundu të gjej diçka më të lehtë, mirë po kam rënë në konkluzion që nuk ka profesion të lehtë për femër. Po, natyrisht, asnjëri nga profesionet, si shteti mirë e the që nuk ka lehtësi, mirë po është mirë gjithmonë ta bësh atë që të flem brenda dhe... Po, është edhe një thënie që ka thënë dikush më e mençur se unë. Është zgjidhe punën që e don dhe nuk ke nevojë të punosh asnjë ditë në jetën tënde, sepse derisa e punon profesionin që ti e dashuron, ti nuk ndjen lodhje dhe nuk e ndjen si punë, po thjesht ndjen një kënaqësi. Po, Ainur, të dalim e tash të Ainuri. Ainuri e gazetare dhe e din si që është puna e gazetarisë, mund të them ndonjëherë nuk ka orar, është lotësi, është edhe kënaqësi në ato vetëm, por dëgjojmë pak nga përvoja jote. Si është të jesh një femër, një gazetare, do të thotë përfshirë gjitha këto aspekte dhe si shikohesh në shoqëri? Përpara se të kaloj te pyetja jote, fillimisht ju falenderoj shumë për befasin. Vërtet nuk e pritja edhe vërtet u befasova shumë. Jo rastisht kam thënë që kam kolegë më të mirë në botë. E falenderoj gjithë stafin, falenderoj dhe juve, edhe tash e kuptova insistimin që t'jem edhe unë sot pjesë
e emisionit, faleminderit shumë. Ndërkaq sa i përket pyetjes, domethënë si gazetare vërtet nuk është punë e lehtë. Thash, e din që në ora 9 ke fillon dita, ndërkaq asnjë nuk e di se kur përfundon. Sidomos të pas parasysh krizën aktuale politike, që tashmë ka disa vite që po zgjat, ka mbledhje maratonike, ka gjithçka, domethënë gjatë gjithë kohës neve qëndrojmë jashtë, presim e kështu me radhë, domethënë na bie që të kthehemi shumë vonë në shtëpi. Është e vështirë. Është e vështirë, megjithatë fal Zotit, tani më jemi në një periudhë pak më ndryshe se çka qenë më përpara, që nuk është edhe aq larg ajo periudhë, domethënë kur këto gjëra nuk kanë mund të bëhen. Fal Zotit i takojmë kësaj periudhe dhe për mua nuk paraqet ndonjë problem, kush e di se sa të madh. Ndoshta po të kisha qenë me një kohë tjetër mbase. Po punën që e bëj e du shumë, siç tha më përpara edhe Mia, me thënë është thjesht një hobi që të paguhet. Edhe më pëlqen shumë, kështu që nuk është edhe aq e vështirë, pavarësisht asaj se si shihet, ndoshta shoqëria, ndoshta një pjesë e shoqërisë akoma ka mbet në atë periudhë ose me atë mentalitet edhe e shohim me një sy tjetër nga një kënd vështrim tjetër. Megjithatë, për mua, familjen time, rrethit tim, pra që më intereson mendimi i tyre, domethënë nuk paraqet ndonjë problem të madh. Po ai nuk si ke qenë në fillimet e tua, mban mend atë eksperiencë? Fillimet e mia, e thash, gazetaria nuk e di, e kam pa shumë ndryshe se sa e punoj sot. Studimet e gazetarisë dhe ajo që unë sot e punoj është diçka krejt ndryshe, domethënë. Përveç eksperiencës që e kam marrë gjatë kësaj periudhe, kam fitu edhe një rreth shumë të mirë, një familje dytë kështu, e kam thënë edhe më herët, po e përsëris. Ndërkaq që fillimisht normal nuk isha tema aq shumë interesante. Tash është bërë gjithçka interesante. Edhe e shihja kështu edhe derisa po e mësoja punën, më dukeshte pak e vështirë. Por tash që e shoh i kam hyrë në thelb, edhe e kam thënë prapë po e përsëris, më duket sikur duhet secilën faqet një libri ta lexoj, se nuk do të kompletohet nëse nuk e bëj çdo ditë. Thotë është diçka që tani më ushqehem me atë. Më pëlqen shumë edhe ka shumë dallim fillimet e mia me atë që e bëj sot. Domethënë gjithçka po shkon çdo ditë më shumë të bëhet akoma më interesante, pavarësisht lotësisë ose orarit të stërzgjatur, gjithçka po më duket akoma më shumë interesante. Jo e bëni interesante, jo gazetarët e bëni interesante. Jo, situata në Maqedoni po bëhet akoma më interesante, kështu që e vërtet do ta bësh vetë një atmosferën e punës interesante, sepse nuk mund të presësh që dikush tjetër të krijojë atmosferë pune, vetë do të motivohesh, e vërtet puna është motivim në vete. E kisha fjalën për këtë çështjen e terrenit. Më thënë, situata politike që po rrezikshme. Po, edhe megjithatë është shumë interesante. Jep një farë adrenalinë. Po, edhe e them kështu, kur jemi me kolegët prapa kamerave, përveç asaj që raportojmë, domethënë, kur jemi prapa kamerave dhe ndodh diçka që nuk e kemi prit, për shembull, nuk shpërndahet mandati. Thonë mirë, tash po bëhet interesante, çka do të ndodhë tash. Cili është hapi radhës? Domethënë, gjatë gjithë kohës ta krijon një pyetje tjetër të radhës se çka do të ndodhë tash. Cili është hapi radhës? Nuk ka fund. Nuk ka fund. Po prandaj ne duhet t'u adim gazetarëve se vërtet i marrin ato rreziqet edhe janë pjesë e disa misioneve, po mirë siç e tha Ainuri që kur e përmbush atë shpirtërorën aty, çdo gjë tjetër mandej vjen. Emel, ti edhe një nën, je një bashkëshorte, nga ana tjetër ke një profesion, se ne ende, nuk e di për Mian, mendoj edhe Mia është akoma si ne. Po, single, si jeni ju, nuk e di. Single jemi ne. Është si ne, po Emeli e ka pak më rëndë. Statusin shumë më ndryshe. Si arrin të menaxhosh, a ke kohë ti përkushtohesh familjes, fëmijëve, punës? Më thonë, unë për herë të parë, para 3 muajve, gati 3 muaj, u bëra nën për herë të parë. Më thonë, është shumë më ndryshe dhe më thonë vetë statusi kur je martuar është më ndryshe. Më thonë, kërkon më shumë përkushtim. Tash edhe u bëra nën normal që përkushtimet edhe obligimet vese janë rritë, janë shtu. Është normal marant, mirë po për fat tash jam duke pauzuar, më thonë prej profesionit, jam në pushim të lindjes, mirë po sa do pak mundohem të ndihmoj, sepse punojmë bashkë me bashkëshortin, të dytë jemi mjekë përgjithshëm. Ai mirret edhe me punë administrative të ordinancës, dhe më thonë mundohem shpesher tash të zavendësoj ose të ndihmoj rreth ordinancës sa do pak.
Dhe shoh që është më e vështirë, normal, sepse ke dikush që të pret lartë, që kujdesesh, mirë po falë ndihmës edhe nga familjarët, do të thonë, mundohem sa do pak t'i arrit të gjitha. Po, është mirë kur ke edhe ndihmës që të ndihmojnë. Normal, sepse thash ende është edhe fëmia ende është shumë i vogël dhe është të qenurit nën ishte edhe një profesion vetë, do të thonë, kërkon përkushtim 24 orë, mirë po me shumë dashuri, është do të thonë puna që e bën me shumë dashuri, dhe do të thonë pas pushimit planifikoj normal t'i kthehem edhe profesionit në 100%, dhe sa do t'ja arri, nuk e di, do të mundohem maksimalisht, normal. Po jo rastisht ne themi që femrat e sundojnë botën nga çështja se një nën sa profesione mund t'i ketë t'i bartë në vetën. Kërkohet shumë, do të thonë, për një femre, kërkohet t'jetë së pari, do të thonë, grua e mirë, nënë e mirë, mandej edhe në profesion tregohesh e mirë, do të thonë, këtë rast edhe mjekje e mirë. Më thonë, është pak një farë haosi që krijohet, mirë po falë, thash, përkushtimit, angazhimit, atëherë gjithçka arrihet. Duhet, më thonë, një farë balansi të vendoset dhe mendoj që arrihet. Mia, si mendon ti? Sa mendon që tani më femrat janë të ekspozuara mirë në shoqëri, e kanë marrë vendin e duhur? Flasim përgjithësi apo? Në vendin to. Që në shqiptarë qoftë Kosovë, Shqipëri dhe Maqedoni, është dukshme që ndoshta jo një lloj jemi të vendosur, po mendoj që jemi shumë mirë. Në krahasim, si sa edhe kolega jote që në krahasim prej gjeneratave të mëhershme tonat, ne mendoj që kemi drejta të mjaftueshme dhe mendoj që sido që ti kemi marrë ato drejta, i kemi meritu, edhe ndoshta nuk i kemi të gjithë drejta që i meritojmë, plotësisht, mirë po sa më shumë kalon kohë, ne vendosemi aty ku e kemi vendin, po gjithë qka jo gatshëm, por me punë, edhe mendoj që çdo e drejt duhet kërkohet, po të fitohet. Ndoshta është pak ky problem, që ne nuk i kërkojmë të drejta tona, mirë po mendoj që pozita e femrës në shoqëri këtu tek ne ka një vend të mirë, ka një respekt, ka më një perspektiv tjetër dhe nuk i shohin më si një mjet thjesht për të ndihmuar në shtëpi, apo sepse e vërtet, si që tha edhe, është nën, është mjeke dhe jo vetëm nuk mirët vetëm me punë të shtëpisë, mirë po mirët me gjithçka që ka të bëj, t'i ndihmoj edhe shoqërisë, dhe jo vetëm familjes dhe vetëm shtëpisë. Dhe kjo është një kontribut, mendoj që duhet vlerësuar. Po, Hajnur, kur e cekje Mia të drejtën e femrave me qenë se je gazetare, mund dish diçka më shumë se ne, a mendon që femrat edhe për kësaj kur jo mohen drejtat e kanë atë shpirtin luftarak dhe këmbgulin për ato drejta? Varet prej femrës. Do thotë, varet prej karakterit femrës, unë të paktën kështu si që është, ose nuk është që kam ndonjë njohuri kështu të them më konkrete, po varet se sa është ajo luftarake, sa e ka atë karakterin luftarak. Ne kemi parë, kemi shumë shembuj, të thonë shumica prej tyre i shohim prapë sot, që e kryen një shkollë të mesme, ose nuk e kryen ndoshta as pak, edhe ose nuk e lejon familja, ose thjesht rrethi nuk dëshiron rrethi. Nëse ajo do të dëshironte, domethënë sigurisht që do të vazhdonte të luftonte. Se fundja edhe unë e din, domethënë nuk jetoj ndonjë rreth kush e di se sa të zhvilluar. Ndoshta isha femra e parë në atë rrethin tim që e vazhdova shkollën e mesme. Edhe unë e di se njerëzit flasin, ndoshta nuk e di, mbas asaj që janë mësuar të shohin që një femër mos të ecë përpara, ndoshta mentalitetin që marrë tek mbjell dikush tjetër tek shoqëria jonë me qëllim që mos lihet që e njëjta të përparoj. Megjithatë unë asnjëherë nuk i kam parë ato, domethënë. Sigurisht kam pas mbështetjen e familjes, cilët i falenderoj shumë për mbështetjen e dhënë. Edhe mandej, domethënë, për çdo haptimin i kam pasur ato prapa vetes. Edhe ja kam arritur, domethënë është çështja edhe sa je luftarake si personalitet, sa do në ti të arrish, edhe normal, mbështetja e familjes është shumë e rëndësishme. Unë mendoj se kjo është
ajo kryesorja që të shtyn të arrish dikund ose të ngelesh aty ku je. Po, natyrisht. Mira të ndalemi edhe të këndimi. Në estradën tonë shqiptare, mund të them, nëse nuk gabohem apo si që e vrejon, më duket se femrat dominojnë më shumë se meshkujt. Në estradën shqiptare? Po. Nga Po ana për ime. arsye, XY arsye, ndoshta po. Se kam zërin më të bukur. Desha të pyes, a janë më talentuara se meshkujt? Ti lavdrojnë pak sot femra. Ndoshta edhe ajo, po ndoshta që janë edhe më të bukura për syrin. Janë më të rrejtëse për syrin, edhe pse nuk përreshtohet edhe që gjinia mashkullore tjetë, por femrat eksperimentojnë më shumë, janë më të guximshme. Gjinia më e bukur gjithsesi. Po edhe janë edhe më të guximshme, eksperimentojnë më shumë, edhe mund vjen mirë që kam bërë një farë lloj ndryshimi dhe revolucioni, edhe këto femra në estradën tonë shqiptare kanë bën ndryshim edhe tek perspektiva dhe pikpamje që i kanë djemt për femrën, kupton? Qoftë ato pozitive, ndoshta ndonjëherë janë edhe negative. Por që dominojnë, po, e vërtet. Qoftë ndonjë talent, talent nuk është vetëm këndimi, kupton? Talent është edhe ti je një interpretues, entertainment, i thënë, që din të zbavitësh një hapësirë me 300 veta, apo 2000 veta, 3000 veta, ndoshta ndonjëherë vërtet nuk është e nevojshme të kesh zë. Kjo nuk është edhe aq gjë negative, sepse edhe ta kesh atë aftësi, jo çdo kush edhe e ka, në fakt, atë aftësi që ti zbavis njerëzit pa pas talent zërin. Dhe absolutisht po, femra dominon në këtë aspekt. Çështja e muzikës. Gjë që është e mirë për ne, mendoj. Po, pse jo. Emel, të pasteja, çka duhet të ketë një femër si në profesion, si në jetë normale që t'jetë e suksesshme? Unë shumë pajtohem me thënjët e Ajnurit, që tha që të ketë dëshirë, mirë po edhe mbështetja e familjes është kyç, sepse e dim që hapat për të arritur ndonjë sukses apo ndonjë synim që e kemi para pa, është prej moshës më të hershme, kur ti nuk ke asgjë në dorë, është mbështetja e familjes ajo që të shtyn përpara. Për atë, është shumë i rëndësishëm edhe rrethi, familja, mbështetja e tyre maksimale, si në aspekt, moral, ashtu edhe në aspekt financiar, sepse kur je i re, nuk ke edhe financa për të vazhduar ëndrat e tua. Është mbështetja e familjes, është ambicia, është dëshira për të arritur diçka, të mos dorëzohen, me aq, mjafton, tashmë, unë kam familje, kam obligime tepërta, nuk kam kohë për profesion. Ajo mendoj që është shumë e gabuar, sepse asnjë punë në jetë nuk është e lehtë. Mirë po, duhet të mundohemi, është e rëndë, normal, të arrijen të gjitha, po, mirë po, mendoj që nëse donë diçka me arrit, atëherë duhet me punu fort për me mbri. Po, më pëlqeu që theve që thatë se asnjëherë nuk duhet të dorëzohemi. Ne sot në mungesë të kolegës sonë Havës, cila njëkohësisht e menaxhon këtë emision me mua, ajo shpesh kur jemi në bisedë ma thot mua një thënie që në jetë gjithçka është e arritshme, do të thotë, gjithçka mund të arrihet. Asgjë nuk ka. Duhet shumë punë. Ka moto në jetë në fakt. Unë nuk mendoj që diçka ekziston që është e pamundshme. Nuk ka diçka të pamundur, thjesht ka mënyrë se si të arrish, edhe do ta gjejsh atë mënyrë. Tash dikush e gjen, dikush ka mjaftueshëm vullnet, dikush nuk ka. Unë mendoj që këto femra që e lejnë profesionin për të qenë nënt përkushtuar, edhe ajo është një lloj sakrifice, por që ka dikush e bën edhe pse vetë ashtu i pëlqen. Domethënë, unë mendoj që vërtet ti je një nën, edhe pse nuk jam, sa më shumë që rritem, e kuptoj që ti je një nën, edhe të kesh një profesion, vërtet është punë e shenjtë. Tash respekt për gjithë nënat, duke përfshirë edhe motrën tim edhe mamin tim, dhe vërtet është një sakrificë e madhe. Që ndoshta në këtë rast do ta cek që mami im është një juriste, mirë po pas një periudhe ka lënë profesionin e saj për t'ju përkushtuar 3 fëmijëve të saj. Edhe unë mendoj që është një sakrificë e madhe vërtet, sepse ka dashur ta bëjë rolin e të qenit nën ashtu siç duhet, sepse nuk ka pas ndoshta parkraje të mjaftueshme. Por po dhe ajo është një punë mjaft e shenjtë. Kërkohet shumë prej një femrës, domethënë thash, janë edhe ato normal si cila femër janë punët e shtëpisë,
janë pregaditja ushqimeve, Dhe nuk gëzon të ishe lodhur. Jo, asnjëherë zgëzojmë. Emilia dhe mirë që është mjeke, edhe profesion, edhe ju gjinë dhe afër. Po, kujdesin e fëmijës barem e kam vetë kujdesem, mirë po sa do pak thash, jo që në vlerësoj dhe profesione tjera, mirë po mjekësia përkon edhe përkushtim shumë më të madh. Me thënë jashtë asaj që shumica e kryjnë orarin edhe shkojnë në shtëpi rehat. Ne do me thonë edhe kur shkojmë në shtëpi ende mendojmë për pacientat. A u bo mirë? A u bo mirë, më s'pat ndonjë reakcion, më s'pat diçka, do me thonë shumë, do me thonë të njerë edhe telefonata kemi për pacientëve që i kemi më të rregullt edhe në shtëpi kur kërkojnë ndihmë, do me thonë non stop je ndoshta duke punu punët të shtëpisë, me anën tjetër i ndihmon pacientit nëpërmjet telefonit, do me thonë kërkon angazhim, kërkon gjithçka, mirë po kur e don një punë, pat nuk lodhesh. Kur i sheh rezultatet, vërtet ka momente që flas për veten, ka momente aq shumë lodhem, që sinqerisht mu vjen qaj, edhe mendoj se s'mundem ma, mendoj se kur do qmendëm, s'mundem. Mirë po, kur e sheh rezultatin, në fund, vërtet harrohet gjithë lodhja, për vete të pak të në këshu funksionon, të në këshu ndikim ka. Po ju rastesh, ne jemi femra dhe ka shumë thënje për ne jemi të fuqishme dhe mund t'ja dalim, gjithsesi. Pa tjetër. E ke pa tjetër. Pa tjetër. Ajnër kur jemi tek përkushtimi, tek sakrificat, ka shumë femra cilat të ngurojnë t'i futen botës së gazetarisë për shkak të paragjykimeve të shumta, për shkak të sakrificave. Tashmë ti si një gazetare me përvojë do ndaje ndonjë këshill për ta? Thash, unë edhe ma përpara dhe i qëndroj pas asaj. Do me thonë, më varet edhe atë se sa e donë atë profesion. Pavarësisht lodhësisë, pavarësisht asaj se do të duhesh të vraposh gjatë gjithë kohës. Neve kemi pas rastin edhe pak më përpara deshat ndërlidhe, me Emelin kemi bashkëpunu edhe gjatë kohës vërshimeve. Do me thonë, ku ajo ka dhënë një kontribut shumë të madh aty në Hasanbek, ndërkaq neve sigurisht e kemi ndjek rastin, po ndërlidhe me vërshimet se pjesë e gazetarisë është edhe vërshimet, edhe tërmetet, edhe zjarri, edhe gjithë shka. Edhe di që ndoshta jo gjithkush do të kishte dash që të futet në këtë botë. Megjithatë, për gjithë ata që sado pak e dojnë këtë profesion, me të vërtet vetëm le të fillojnë. Vetëm le të fillojnë edhe do të shohin se është diçka që nuk mund të ndahesh. Thjesht do të shkosh paralel, nuk mund të ndahesh. Edhe unë nuk besoj që është ndonjë problemi, madh pavarësisht asaj se çfarë mund të flasin njerëzit. Do të thonë ti mund ta bësh punën edhe kjo është e gjitha. Edhe i kisha sugjeru që nëse dikush të paktën e ka një fije kësaj ëndre, le ta ndjek. Edhe unë nuk është se kush e di se sa e kam dashur gazetarin përpara se të futem në këtë botë. Megjithatë momentin që kam qenë brenda e kam pasur diçka krejt ndryshe prej asaj që unë e kam imagjinu. Dhe je dashuru tash në punën, mund ta lësh. Definitivisht. Do të shtoj diçka Emilia? Po, deshta të shtoj në atë aspekt që më thënë sa edhe ndonjëri futemi edhe rreziqeve për punën tonë. Ajnuri, do më thonë, ka qenë gjatë vërshimeve ekspozuar me papastërti, do më thonë, ka qarkullu në për ambient shumë të rrezikshëm, a unë në atë periudhë kam punu, kam qenë shtatzan, muajt e fundit shtatzanis, do më thonë, janë ato sakrificat, janë ato mundimet që bëhen për të arrit, do më thonë, ka rreziku, edhe unë gjithashtu kam rreziku, mirë po, kërkohet prej teje, do më thonë, t'jesh në vendin ku je, ajo si gazetare, unë si mjeke në atë rast. Ta përfaqësosh profesionin denjësisht. Normal. Po, se nuk është se keni qenë të obliguar, ndoshta, po keni Jo, obliguar, po... Me dëshirë. Po, normal. Vullneti i mirë. Normal. Mia e cekja me herët që ke eksperimentu pak të me profesionet tua, me sa e dion edhe je marrë dhe me fotografi edhe na flet pak diçka mbi këtij kombinimi. Ka shumë për të folën atë aspekt. Mendoj që shumica e din me që ato që më njohin prej X Factor, aty jam prezantu si fotografe. Kam punu 8 vite, e kam përsërit shumë herë, si fotografe në fotostudio. Ndërkohë kam punu në organizata jo qeveritare, ndërkohë gjithashtu kam studio, biznes ekonomi. Mirë po, në momentin që kam studio, edhe pse kam qenë studente e përkushtume, e kam ditë thellë në vete që nuk është ajo që dua ta bëj. Por gjithsesi më ka pëlqyer. Jo rastisht edhe e kam zgjedhë, më ka ecë mirë. Mirë po, çdo herë kam pas dëshirë të punoj diçka që ka të bëjë me artin.
Dhe pastaj normalisht në X Factor, kur isha pjesëmarrja aty, më ndroi gjithë rrjedhën e jetës. Tani momentalisht kam një agjencion dekoresh, dasmash, që mirët me dekore, me grim, mandolim, ftesa për dasma, gjithçka që ka të bëjë me një dasëm. Gjithsesi, kishte shumë reagime që më thoshin, pse ç'të duhet ty, ti je këngëtare, mirë po unë atë nuk e shoh si biznes, nuk e shoh si punë, e shoh vërtet si një kënaqësi dhe një kreativitet shumë të madh, e shoh si art. Dhe këtu dua ta cek që e përmenda më herët, është një punë shumë e lodhshme, po flas për dekoret, vërtet dukeshte shumë e lehtë para se ata filloj me lule, me qirin. Është një punë shumë e lodhshme, po në fund kur e sheh rezultatin vërtet harrohet gjithë lodhja. E cek çdo herë, ja cek edhe vetës, ja rikujtoj, derisa lodhem gjatë procedurës, e themi, ok, ku ta shohim rezultatin, si çka do kaloj. Por çdo profesion që e kam ndryu, që e kam eksperimentu, gjithçka ka qenë e fokusuar tek arti dhe nuk mendoj që kam bërë ndonjë kërcim të madh ose ndonjë dallim të madh të profesioneve. Mia, a vazhdon akoma të këndosh tani në përmbrëmje? Po, patjetër. Edhe pse kam bërë një pauzë shkurt, po flas për të bërë kënga ime fundit ka qenë Top Festin e fundit që ishte para një vit e gjysmë. Mirë po tek ne pak mungesë festivalesh, tash unë dua Top Festi, kanë ngel vetëm kënga magjike. Gjithsesi nuk kam pauzu prej këngëve, nuk kam bërë këngë, por me mbrëmje jemi aktiv, me mbrëmje live. Po si a dalë ke të vështirë të këndosh deri në orët e vona, pastaj zgjohesh të fillosh procedura tjera të punës? Po s'është e lehtë, mirë po është qef. Nuk e di, kur është që gjithë po arktohen, unë nuk e ndjej këndimin lodhi. E kam kështu si ti që e ke intervistën duke bërë muhabet shumë spontan, edhe mu më kalon mbrëmja ashtu mirë. Dhe kur është që arktohen njerëzit, kënaqësia është dyfishe ime. Ba më vjen mirë që këtu në studio i kam edhe të femra të cilat janë suksesshme, plot energji, edhe mendoj që po depërton ajo energji tek gjithë shikuesit, tek gjithë femrat tjera të cilat kanë këtë profesion. Dhe neve shpresojmë, po kur të bëhen disa femra bashkë, muhabeti s'ka të ndalë. Ainur, mbi gjitha këta që po e bisedojmë, a mendon që edhe njerëzit edhe gjinia mashkullore janë i përkrahin femrat në gjitha aspektet, u zgjatin dorën? Varet. Edhe këtu them varet se do më thonë, edhe këtu është çështje e mentalitetit, edhe këtu është çështje e personalitetit një personi, e karakterit ti. Unë për asë sa di, unë fola edhe pak më përpara, sa i përket familjes time, ndërka që nga aspekti tjetër nuk e di se shpresoj që ata kemë përkrahjen. Po nuk di, definitivisht nuk di çfarë të flas në lidhje me këtë çështje. Do të thonë, mund të flas vetëm për atë çka më tangon mua si unë që jam, do të thonë. Por megjithatë për këtë fola pak më përpara, do të thonë, është familja ime, që aty bëjmë pjesë 3 burra, është babi edhe 2 vëllezërit e mi. Ndërka që lidhe me këtë çështje definitivisht ndoshta më shumë Emeli do të fliste se sa unë, do të thonë. Ke ndonjë mendim Emel ti? Jo, mendoj që janë vetë disu, do të thonë, shoqëria shqiptare po flasim, sepse në vendet e përparuara ajo vetë se nuk diskutohet. Mirë po tek ne ende bëhen këto diskutime. Më thonë, mendoj që janë vetë disu, shumica i përkrahin femra që të ecin përpara. Mirë po për femrën është edhe mjaft e rëndësishme të zgjedhë edhe partnerin i cili e përkrah, sepse më thonë është një faktor që më thonë ndikon shumë në jetën e një femre. Më thonë ke përkrahjen më thonë të prindve, të vëllezërve, mirë po mandej fillon më thonë t'jetosh me dikën tjetër dhe i ndan obligimet e jetës dhe gjithë shka, më thonë. Dhe është shumë e rëndësishme të kesh edhe partnerin që të përkrah, që të shtyn të ecësh përpara, gjithashtu edhe të ndihmon rreth angazhimeve. Është shumë e rëndësishme është edhe përkrahja e gjinisë mashkullore, normal. Mirë po, më vjen mirë që, më thonë, shoqëria shqiptare ka fillu më vetë disu dhe vetë se më shumë në vende vetëm rurale, më thonë, bëhen këto diskutime, në shumë vende tjera, më vetë se nuk është, më thonë, diskutabile kjo temë. Nuk duhet ta mohojmë faktin që edhe ekzistojnë disa vende, siç e thekë vende rurale ku akoma femrave ju mohohet e drejta arsimit. Kam rast që kam parë si vende dhe mendoj pa u zhduk 100% ky sistem, nuk mund edhe ne të jemi rehat si femra. Aty më vetë është, domethënë, ekstreme, rast ekstrem. Se mendoj arsimimi, nëse mohohet, mos flasim për profesion
të shtrosh një profesion. Nësa arsimimi fakt është bëj edhe i obligushëm, për flasë për shkollën e mesme dhe fillare. Pastaj është zgjedhja e vetë femrës, si pas mundësive, do shta edhe mundësit ndonjëherë të kufizojnë. Mirë, po gjithsesi unë mendoj që kur ke dëshirë, si që tha edhe ti, edhe kur ke vullnet, gjithë shka arrijet, për vete, për herë të parë, dhe ta cikë, sinqerisht nuk është se kam pas mundësi shumë financiare, kushe disa, për flasë për të ashtru profesionin tim. Mirë, po kam punu ndërkohë dhe kam studiu ndërkohë, kupton? Kushe edhe kam investu në aspektin e muzikës, në trup tim, kushe nëse ke dëshirë. Ishte një mesazh shumë i mirë pikërisht do të thotë që jo çdo herë kushtet financiare po gjendja financiare duhet jem pengesë. Nëse don sërish arrin që mund t'ja arrish gjithçka. Po. Largon gjitha barierat dhe vazhdon e ecë përpara. Jo, është një mesazh në fakt. Jo mesazh, por është një fakt që fati ndoshta ndonjëherë është në duart e jetës, po gjithsesi ndonjëherë është edhe në duart tona, kupton? Nuk duhet t'ja lejmë në duart e tjetër kujt fatin tonë, kupton thjesht gjithçka varet prej neve dhe askujt tjetër. Ne mund ta marrim timonin edhe ta drejtojmë në konotacionin që neve dojmë ta drejtojmë. Unë mendoj se e kemi atë fuqi. Po, ne barierat i vendojmë ne, barierat i heqim. Po. Ainura, mendon që në vendin ton, kryesisht me qenë se po flasim për vendin ton, ekzistojnë organizata apo shoqata të ndryshme feministe, cilat janë në përkrahje çdo të femrave? Ekzistojnë, kam dëgjuar për disa organizata, kështu që merren me drejtat e femrave, po shoqëria jonë nuk mendoj se bëjmë pjesë aq shumë tek ato, domethënë, nuk e di të paktën mentalitetin ose rrethin që jemi neve këtu, e shohim që unë për vete, për organizata, nuk e di, unë për vete flas, nuk do t'i kisha ndjek. Edhe e shoh që shumica, domethënë, të paktën prej rrethit që e njoh unë, nuk është që ka ndonjë interes shumë të madh. Nuk e di sa do të mund të ndikojë, domethënë, te shoqëria jonë këto organizata, neve shohim Perëndim ose vendet më të zhvilluara, sigurisht se ato funksionojnë ndoshta edhe më mirë, po këtu te neve nuk besoj se ka ndonjë ndikim kush e di se sa të madh. Po, vajza t'ju pyes ku e shihni vetëm pas disa viteve? Çfarë plane keni më për të ardhmen? Fillojmë nga Emeli. Emeli mund të them që i ka realizuar ato drejtore. Jo, normal. Me fëmijë po se po, mirë po planifikoj specializim. Më thonë se shkencat mjekësore nuk kanë, dhe më thonë të ndalur. Planifikoj specializim, tash çfarë degje i kam disa, më thonë, mirë po varet se për cilën do të përcaktohem. Edhe mundësit, si që ceke në shtetin tonë janë pak më të limitizuara dhe normal që edhe faktorët politik dhe sociale krejt ndikojnë, më thonë, në ato, mirë po pres pak edhe fëmija të rritet pak, dhe më thonë, dhe të filloj edhe specializim, dhe më thonë të perfekcionohem pak në aspekt profesional. Mia? Unë, me që nuk jam statusit, se ishte pak shaka. Pas 5 vitesh, ose pas disa vitesh, po tash mbarë çfarë periudhe, unë vetëm e di që do jem duke punu deri kur më fuqijat më lej, sepse vërtet puna motivon shumë, edhe nëse nuk kam ndonjë angazhim, unë bie depresion, është mendoj fakt për gjithë. Ndoshta me një familje të shëndosh dhe të lumtur dhe gjithmonë duke kënduar. Gjithmonë, deri në fund. Edhe Ainuri. Gazetari. Gazetari dhe gazetari. Në gazetari ndoshta në teren do të më gjej edhe pas palesa viteve. Varet edhe unë sa të kem fuqi, do të vazhdoj të vrapoj, të ndjek, të vazhdoj ëndrrën time, tashmë është ëndra imja, ndërkaq sigurisht që ndoshta edhe për një periudhë pak më gjatë, megjithëse nuk kam ndonjë plan më afat shkurt, ndoshta me një status tjetër, kush e di, por për gazetarin jam pak më shumë e sigurt. Po dua nga ju edhe nga një mesazh shumë të shkurtër për gjitha femrat. Cila doni filloni? Hajde fillojmë prej Ainurit, tash këtar. Nuk është se kam ndonjë mesazh kështu konkret. Them drejtën, nuk e prita këtë ta kërkosh nga unë dhe nuk e pasna mendu, thjesht gjatë gjithë kohës sa po flisja, desha që për herë të parë
anëstimet ja uroj 8 marsin. E di se nuk është emision për përshëndetje dhe urime, por si mesazh të fundit si mesazh të fundit do ta shfrytëzoj këtë, domethënë t'ja uroj 8 marsin anëstime. Edhe gjitha femrave sigurisht. Domethënë ky është mesazhi im i fundit për këtu, ndërka që ndonjë mesazh më konkret, ja u lë mysafireve tjera. Gjithsesi unë për një fillim me urova 8 marsin. Gjithë nënave, sepse vërtet prapë të cek është një rol shumë i vështirë. Ja uroj edhe mamit 8 marsin. Mesazhi që do e jap sot për femrat është që asnjëherë mos u dorëzoni, ndiqni ëndrat edhe instiktin e mbrëmshëm. Edhe nëse punoni, studioni, shkolloheni, arsimoni, ju nuk bëni asgjë keq, as përkundra bëni mirë vetes, familjes tuaj, shoqërisë tuaj, dhe rrethit ku jetoni, kështu që kontriboni dhe ju lutem na shfrytëzoni. Me gjithë mundësitë që kemi dhe atë që ofrojmë ne, unë kërkoj që të na shfrytëzojnë në aspekt pozitiv për punë, sepse ne jemi çdo në dispozicion. Mos e kurseni vete. Mel, edhe nga ty. Mendoj që dham shumë mesazhe, mirë po mesazhi i fundit, domethënë, që i kisha dhënë është që domethënë çdo femër të mundohet sa më tepër të edukohet, të shkollohet, sepse një femër e edukuar mirë, arsimuar, e përparuar nesër do të bëhet edhe një nënë e mirë, që do të edukojë edhe gjenerata tjera, domethënë që do të jenë të vlefshëm për shoqërinë tonë. Ishin disa mesazhe shumë të mira nga ju. Unë këtë bisedë do e kisha vazhdu deri në mbrëmje dhe nuk kisha për të hiq, ama ka që na premton emisioni jonë, unë ju falenderoj shumë edhe një herë që ishit pjesë e emisionit tonë. Unë u kënaqa shumë me ju, uroj edhe gjithë shikuesit të kenë ngel të kënaqur. Faleminderit ty për ftesë. Faleminderit. E tani miq të dashur, ishte kjo biseda cilën e pata me këta 3 femra të suksesshme, femra të cilat mund t'ja dalin mbi gjitha aspektet e ndryshme të cilat na rrethojnë në vend. E tani është koha që të ndjekim një material ku shoqata Vizioni Em ka pasur një aktivitet të mbrëm, një aktivitet shumë të mirë në qytetin e Tetovës. Beshte fjalë për notimin e nxënësve dhe studentëve. Për më tepër do të keni mundësinë që ta ndjekni materialin në vazhdim. Qëndroni me ne.